Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërish në kanalin Monitor TV me mua Tirona Lilin. Pikërisht një herë për t'ju uruar një ditë shumë të bukur dhe më pas për të filluar të komentojmë ngjarjet më interesante që po ndodhin brenda shtëpisë së Big Brother. Do të nis këtë ditë maraton duke komentuar ngjarjet më të fundit. Do flasim për një lajm që në fakt po bën xhiron në rrjetet sociale, ka bombarduar rrjetin, kështu do ta quaj. Gazetari Elton Tozaj ka hedhur një bombë të madhe për njërin nga banorët brenda shtëpisë së Big Brotherit. Pikërisht do të flasim për Mirin. Ju e dini që Miri është në qendër të vëmendjes, komentohet jashtëzakonisht shumë, flitet jashtëzakonisht shumë për të, shkruhet jashtëzakonisht shumë për të, për një marrëdhënie që ka ndërtuar brenda kësaj shtëpie me Selin. Selin është një nga banorët e shtëpisë, vajza me të cilën Miri ndan krevatin, vajza me të cilën Miri ndan shtratin. Tani, vajza me të cilën Selin ka patur ballafaqimin e parë është Lorna. Do të thënë lufta e madhe mes të dy gocave. Por çfarë e lidh Mirin me Lornën? Tani dëgjoni lajmin. Vetëm 2 ditë pas sulmit barbar në Tiranë, gazetari Elton Tozaj ka reaguar menjëherë duke rikthyer vëmendjen në ekran me një tjetër deklaratë të fortë. Pas incidentit të rënd i cili dyshohet të lidhet me deklaratën e tij publike, Tozaj ka treguar se ndonse ka kaluar një moment të vështirë, ai është rikthyer me energji të plotë në fushën e gazetarisë dhe diskutimeve publike. Në një intervistë të fundit, Tozaj ka shpërndar një informacion që ka tërhequr menjëherë vëmendjen e publikut, duke zbuluar një detaj të pashëmbullt nga Big Brother VIP Albania 5. Ai ka deklaruar me siguri se ka pasur një histori të shkuar mes 2 banorëve, Mirit edhe Lornës. Sipas gazetarit, kjo lidhje pasionante ka mbetur një sekret i fshehur për shumicën e banorëve edhe për publikun. Por ai ka ndarë këtë informacion si një bombë që po shkakton diskutime të forta në median sociale. Miri me Lornën kanë patur një one night stand, do të thënë marrëdhënie intime vetëm për një natë. Sepse kur Miri, Doktor Flori dhe Landi këndoni në përklabe, ajo punonte si MC. U shpreh Toni. Tani, lajmi bomb që ka hedhur gazetari, në fakt, e shton edhe më shumë kureshtjen a të mendojmë ne drejt Miri që mund të krijon një lidhje me Selin, edhe pse është i martuar, edhe pse Landi jashtë ka thënë që Miri ka një marrëdhënie jashtëzakonisht të afërt me vajzën e tij, me gruan e tij, domethënë është shumë i lidhur. Dhe tani, a do të lindën diçka mes tyre? Unë jam i bindur që në prime do të sqarohen ndoshta Miri dhe Lorna, apo familjarët do të dalin me lajme, sepse kjo është një lajm shumë bomb, edhe është një, domethënë, një sekret që ndoshta edhe nëse ka ekzistuar, Lorna ka përzgjedhur që të mos ta bëj publike dhe Miri, sepse normalisht tani janë dhe familjarët jashtë dhe lëndohen. Dua të marr mendimin tuaj si e shikoni ju këtë raport. Çfarë ndodh mes Mirit dhe Selinës dhe a ka aty raport vërtet shoqëror apo ka diçka që fshihet, sepse edhe luftat në fakt mes të dy vajzave kanë qenë pikërisht mes tyre dyjave kur sot e del edhe ky lajmi.